Duhet që kandidati për i cili ka dalë fitues nga zgjedhjet e majit, duhet që të shkojë të bëjë betim. Pra zoti Beljeri duhet të shkojë të bëjë betim. Por në kushtet ku zoti Beljeri e ka të pamundur fizikisht për të bërë betimin sepse ndodhet në arrest në Burg, unë atë çfarë kemi diskutuar edhe në rreth një muaj më parë, nëse zoti Beljeri nuk shkon të bëjë betimin, në vlerësimin tim personal, ligji për veçëqeverisjen vendore e ka përcaktuar shumë qartë që betimi është një element shumë substancial i marrjes së mandatit. Kështu që nëse zoti Beljeri nuk shkon që të bëjë betimin, të cilat gjasat duken të tilla, duke qenë se edhe vetë GKO-ja ja ka mohuar kërkesën që i ka drejtuar, mund të ndodhemi në kushtet që me kalimin e disa fateve të mund të edhe të shkohet në zgjedhje përsëri në bashkinë e Himarës. E kuptoj. Tani, ndodhë që kur nuk e mbyllur procesin të tjepet leje, se kështu e kuptuam në dje. Dje, u kërkua leje për bërë vetëm betimin, sepse sigurisht që pasi do të kthehesh prapë në qelizë nuk ka mbaruar procesi. A ndodh një gjë e tillë, e lejon ligji, kemi patur në raste të mëparshme të kësaj natyre. Në dinin tim është rasti i parë ku një person i cili ndodhet me masë sigurie të mundet që të kërkoj leje për të bërë betimin për të themi si si kryetari i këshillit bashkiak, ka pasur raste të mëparshme për kuvendin e Shqipërisë, por ka qenë një kushtetuta ndryshe që kur një person i cili ndodhej me masë sigurie ose në burg zgjidhet deputet, liroj nga burgu, ka qenë